Ndër pritet seanca për 5 minuta, ju lutem. Konflikti i ndodhur në sallën e parlamentit në seancën e 10 korrikut mes deputetit të Partisë Demokratike Genc Razimiri dhe atyre socialist Pierin Dreu dhe Arben Doka i ka kushtuar këtyre të fundit marrjen si të pandehur në gjykatën e lartë. 2 muaj nga incidenti, prokuroria e përgjithshme në një dalje për mediat ka bërë të ditur se mbi ligjvënësit e majt do të rëndoj akuza e goditjes për shkak të detyrës. Hetimet vërtetuan se gjatë kohës kur deputeti Genc Razimiri ishte në ambientet e brendshme të kuvendit të Shqipërisë, pranë sallës plenare, ai ishte goditur me grush nga deputeti Arben Doka. Pak momente më vonë, deputeti Genc Razimiri është goditur edhe nga deputeti Pierin Dreu. Bazuar në veprimet hetimore, rezulton se deputeti Razimiri është goditur për shkak të deklaratave politike që ka bërë në seancën e datës 10 korrik 2014. Për të qenë e barabartë me palët organi hetimit, ka dërguar para drejtësisë dhe një deputet të Partisë Demokratike. Astrid Veliaj akuzohet për ndërtim të palishëm dhe shkatrim prone në qytetin e Fierit. Hetimi për procedimin tjetër ndaj shtetasit Astrid Veliaj ka nisur në bazë të kallëzimit të një qytetare nga Fieri, e cila pretendon se subjekti UFSHPK ka ndërtuar në mënyrë të palishme në pronën e saj një ndërtesë 4 dhe 6 kate, me një sipërfaqe prej 11.000 metra katror. Ora News ka komunikuar me deputetet e akuzuar. Pierin Dreu i ka cilësuar akuzat si show mediatik. Është normal, në prokuroria e detyrë ka hapur nga akuza. Akuzës e cila kuptohet se do argumentohet se është e paqenë në gjykatë. Unë nuk marë përsipër të gjykoj prokurorinë, por marë përsipër të sjell prova të papërmirësueshme se akuza nuk ekziston. Astrid Veliaj sqaroi se akuzat janë të motivuara politikisht dhe i shikon si goditje ndaj sipërmarrjes së lirë. Akuzat që më bëjnë janë fare të padrejta, akuzuar një sipërmarrës të ndershëm për 23 vjet, i kanë dhënë vetëm buxhetit të shtetit nuk e di se sa milion euro. Janë akuzat të paqëna, të ngritura politikisht, ose me inate personale që unë nuk e di se nga vinë. Arben Doka nuk ka dashur të komentoj akuzat, duke pohuar se është i gatshëm të hetohet dhe gjykohet. Materialet prokuroria e përgjithshme ja ka kaluar gjykatës së lartë, si kompetente për të kryer gjykime të tilla.